Personat me aftësi ndryshe kanë tashmë shanse që të integrohen në shkolla nëpërmjet klasave të veçanta që pritet të ndërtoj bashkia e Tiranës. Jo vetëm kaq, por disa prej tyre do të kenë mundësi të punësohen. Kryetari i Bashkisë së Tiranës Erjon Veliaj shpalosi planin për këtë kategori nga ambientet e shkollës Luiq Gurakuqi gjatë inspektimeve për rikonstruksionin e saj. Teksa gjithë qytetarët e Tiranës po përgatisin pushimet, Bashkia e Tiranës po përgatit punët e verës. Edhe një nga punët e verës që shumë e rëndësishme është rikonstruksioni total i gjithë shkollës Luiq Gurakuqi, është e vetmja shkollë speciale që ne kemi në qytetin e Tiranës për 10 fëmijë që janë me aftësi speciale. Në Bashkinë e Tiranës kemi filluar me politika punësimi që adresojnë gjithashtu çështjet e personave me aftësi të kufizuar në shumë prej agjencive tona, si Agjencia Parkimit, si Agjencia Mbrojtjes së Konsumatorit, ku ka disa punë që mund t'i bëjnë edhe të rinj me aftësi të veçanta, me aftësi ndryshe. Në fjalën e tij, kryebashkiaku premtoi nxënësve se fillimi i vitit të ri shkollor do t'i gjej me ambiente moderne dhe klasa speciale dhe këndlërash, me qëllim që t'uat bëj sa më tërheqës procesin mësimor.